Lidion, unë du me heq Stelinën për këtij televotimi, se s'ka të bëj fare me këtë televotim. Dhe të shtosh? Dhe e kisha shtu në televotim Mateon. Ishte ky moment gjatë spektaklit të së shtunës mbrëma që shkaktoi jo pak zhurmë brenda shtëpisë së Big Brother VIP, por edhe jashtë saj. Në televotim për të martën do të shkojnë Casey, Ina, Mateo dhe Erik. Në këto momente hap zyrtarisht televotimin. Disa e konsideruan si goditje në brez, të tjerë si momentin kur Misi mori hak për futjen e Mateos në shtëpinë e Big Brother VIP. Pasi ky fundit, u shpreh se është puthur me të. Strategjia po një moment, pasojat e të cilit Brikena nuk i mendoi, me Arionin, Kostanën, Ilirin që vazhdon të jetë mesnesh dhe fiks mesnesh, Gjodi, Gazi, faleminderit që jemi së bashku. Faleminderit për ftesën. Dua ta nis me vajzat. Gjodi, Kostana, si e shihni këtë nominim? Hakmarrje apo sikundër është shprehur vet Brikena më ka bë me unik keq, kështu që normalisht prandaj dhe e nominoj. Unë nuk e shoh si hakmarrje, të them të drejtën, sepse nuk është një reagim bjeta i momentit, që ka ndodhur në një moment, në momentin kur kishim përplasjen me njëri tjetrin për çështjen e puthjes. Po, është një mendim i përpunuar, është një strategji, do thoja unë, e përpunuar. Kështu që nuk është drejt për drejt, se hakmarrje unë nënkuptoj diçka të zjarrt që vjen në një moment të caktuar, një përgjigje me një hershme. Kështu që ajo shpreha që hakmarrja është një pjatë që serviret e ftohtë. Dakord, por në këtë atëherë edhe më shumë në fakt. Por në këtë kuptim, në pozicionin e saj, unë mendoj që Brikena fitoi, le të themi, një pushtet që ju mor nga Mateo. U rikthye ajo në qendër, e mori ajo kontrollin e situatës, të cilën deri në një farë momenti e kishte Mateo duke luajtur me këtë çështjen e puthjes. Nga kjo pikpamje mua s'më duket hakmarrje, më duket strategji. Dhe që bëri mirë sipas teje, praktikisht. Në momentin që e kishte në dorë diçka? Në momentin, derisa janë në një lojë e cila bazohet mbi strategjinë, tani sepse nuk janë brenda një formati loje që strategjia do t'i çojë përpara ose do t'i bëj të humbin ose do t'i bëj të fitojnë. Nga kjo pikpamje emocionet e situatës, kur menaxhohen dhe kthehen në strategji, ato të pozicionojnë dhe të ripozicionojnë. Dhe unë shoh që Brikena është ripozicionuar pas një momenti dobësie që shkaktoi Mateo me lojën që ai po bënte. Gjodi, për ty? Personalisht, të them të drejtën, as unë nuk e mendoj si hakmarrje, mendoj se ka menduar gjatë gjithë kohës që në momentin që do jepte edhe nominime, qoftë nominime normale, do të ishte një nominim për Mateon, po që mendoj se ka qenë rasti kryesor që ajo t'i kthente një përgjigje për ta mbyllur të gjithë situatën, të mos ta lëdoj më pjesa e puthjes, i ka thënë që Mateo prite. Ajo i ka dhënë përkundrazi, ka hedhur dru në zjarr. A thua? Edhe ka Po sepse më fal. Nuk ka problem. Kam dhe një mendim tjetër që mund të jetë një lloj strategjie për të parë edhe se sa mbështetje apo një lloj pozicionimi ndaj Mateos. Pra, nëse Mateo del, mua nuk më prish asnjë lloj pune, po nëse Mateo qëndron, mua absolutisht më tregon që është një personazh i fortë që unë mund të luaj, domethënë karta të tjera që ajo. Pra do të kuptoj nga publiku nëse megjithatë Brikena, nëse nuk do të bënte këtë lëvizje dhe ju dha një mundësi e artë nga ana e Bigut për të bërë protagoniste. Nëse nuk do të bënte këtë lëvizje, ne nuk do të ishim këtu duke e diskutuar. Dhe ne e kemi thënë shpeshherë në këtë studio, po dhe në studio të tjera diskutohet që nëse ti nuk bëhesh protagonist me mundësitë që të jepe, jesh mjaftueshëm i zgjuar, këtë të çonte në atë nominim që do ishte kaq e rëndësishme apo kaq i rëndësishëm sa Brikena të bëj protagoniste. Askush tjetër përveç se Mateo. Mateo e përjetoi, po dhe Mateo duhet kuptoj, jam plotësisht dakord me ty që nëse i mbijeton këtij nominimi, atij i hapen dritare dyer shumë të rëndësishme në atë shtëpi. Pra ai kupton ku është pozicionuar, sa i fortë është dhe çfarë marrëdhënie mund të fillojë të krijojë me këtë vajzën. Ju jap më njëherë fjalën Gazi se po Ilir, ç'a? Unë mendoj që Mateo bëri shumë gabim që në akvarium i tha Krisit që janë puthur. Thonë si tradhtir, si mbaskrave. Shumë gjë e ulët, një mashkull tani. Të tregoj. Gjithsesi ai ka lënë vetëm me puthje, ndoshta ne nuk e dim akoma.
ka shumë aludime. Kaq absurde duket që dy të rinjt jenë puthur? Jo, po pse duhet ta theshte ai çfarë tregon ti më mirë? Edhe Brikena ka thënë që është s'ka pas lidhje, po që ne të tjerët që jemi jashtë kemi kuptuar që ndoshta ndonjë lidhje dhe mund ta ketë patur. Tani nuk e bën as vajzë më të mirë dhe as vajzë më të keqe, sikurse edhe Mateo nuk mund ta hedhin për tokë se mund të ketë nuk thuhet Arion nëse nuk kanë rënë dakord të dy palët. Është një lloj pabesie mbrapa krave. Të bie dakord me këtë vajzën. Ka në peshë Mateo, jo vajza. Ka në peshë Mateo. Iliri e quan hakmarrje, Iliri e quan hakmarrje këtë të Brikenës. Nuk e di sa ke ndikur, po ai ka bërë një presion shumë të madh Kristi. Un kam qenë aty atë natë që u bëjo party. 2 orë ajo Kristi e domethënë të nesmen. Nuk e di sa keni ndikur, po Brikena më ka thënë mua që unë do dal nesër. Të enë më tha për të martë, do dal. E i thash qarë thua më? I bëra asaj. Pashtu thonë të gjitha ta, vetëm ta e marrin vendimin e vërtetë. Vetëm unë tregova burr, thash do dal e dola. Kristi do dal. Është shumë e çuditshme. Të gjithë personazhet kanë një vit të plot që punojnë fort për të futur. Dhe pastaj kur futen aty brenda thonë do dalim. Po është si presion o burr. Kemi të tjerë që kanë dhënë një javë dhe bëjmë pishmend. Është si presion. Janë dhe momente dobësie Arioni. Jo. Po se do dal do të bësh burr, unë thash e hapa gojën thash do dal. Shiko, disa gjys, edhe mund të isha për pishman. Po aman e thash fjalën një ditë para do dal. Asi për pishman. Tani që dola jo, nuk jam. Nuk e për pishman, gazi. Jo. Me një analizë tot që i bëj unë, Brikena ka bërë një gabim shumë të madh. Ashtu dhe. Sepse vërtet mori vëmendje në një moment që ishte rënë në një gjendje, si themi gjumi, por ishte pa prekur në rrjet për pjesën që ajo ka dhënë, që ishte kjo. Po, për versionin e saj të historisë. Dhe gjithë rrjeti vërtet mund ta prekte pak Brikena, po gjithmonë për mirë. Vetëm për mirë, gjë që ajo e don. Do më thënë, do t'i japi një format caktuar të vetes vetë. Ku s'ka asgjë të keqe? Them ka bërë gabim për veten e vet, sepse tani rrjeti nuk po merret më që lujt e mirë, bëre skem, po gjithë rrjeti ka ngritur në mënyrë të papar djalin, Mateon. Gjithë pyetjet kur i idhen, se unë i kam pa me qëllime pa opinionin si po ndryshon, gjithë pyetjet kur i idhen, është i vërtet Mateo apo Brikena, po them pjesa më e madhe, kanë dalur që më i vërtet është Mateo, pavarësisht se ka bërë atë, po themi, prerëmbes fillimisht. Sepse ka qenë një kujdesshëm në çdo lloj momenti me Brikenën. Atëherë, në këtë moment, po them, Brikena ka bërë një autogol për lojën që ka zgjedhur. Në qovë se do kishte një zgjedhje lojë, luftarake, ku të përballej me atë, me këtë, e tjerë. Po për çfarë do përballej, o Gaz? Se kuptoj, do me thënë do përballej me çfarë? Me diçka që ka krijuar dikush tjetër. Se njeriu nuk përballet me çdo gjë që i del para. E zgjedh edhe vetë. Shiko, të mos ma thuaj mua, këtë thuaj Brikenës që se do me e thonë. Jo, po mirë mos e ti po flet për rrjetin dhe Brikena se ka idenë e rrjetit. Sugjestuese po e them. Shiko si është puna. Ajo që gjithë thonë që ka zgjedhur një format caktuar, kjo nuk diskutohet. Po të gjithë zgjedhin një format, dhe s'ka asgjë të keqe këtu. Po mirë pra nuk po them gjë. Çfarë do merrej Brikena nëse nuk merret me burrin e vet? Do merret me burrin e shoqës që flen në një krevat, apo do merret me burrin e vet në sensin me njeriu që i ka dhënë dhe i ka hap lojë? Ka çfarë po them unë ose më sekondë shtokot. Një gjë, unë po të them. Po shpjegoj mirë atëherë, se ndoshta se shpjegove. Po ka dalë shumë keq more. Po pse ka dalë keq? Ora gjithë njerëzit e kanë kthyr opinionin komplet. Po ku di ajo, ka bërë lojën e vet. Ora po të them mirë, dakord, ajo nuk e di tani Gazi po thotë si rezulton lëvizja e saj. Ora bëre lëvizje. Si po rezulton që jemi këtu duke diskutuar, po fitove, po fitove këtë, po shive rrjetin. Zonja Kryemadhi bëri monolog çerekore dhe i tha që ti je inekzistente, atë ajo normalisht i vin informacionet, kupton, është vajzë inteligjente. Po çfarë mund të bënte? Nuk po them për këtë. Po çfarë të bënte? Ja ta shtroj un pyetjen që ta marrë përgjigjen Arioni. Kjo lëvizje e Brikenës, që sipas pjesës tjetër të panelit, thot ka bërë shumë mirë, vetëm titulla e kanë nxjerrë keq. Unë simpatizoj. Çfarë ndodh me Mateon në këtë nominim? Se më kot kemi këtë fotografi. Mateo momentalisht është i paprekshëm, është më, domethënë ka sfumuar krevatin, ka sfumuar mirin, ka sfumuar gjithë. Sepse Mateo dhe pa fol fare tani, nuk ka nevojë të flasë. Kur ajo mbas ti nominimi i hap dyert Mateos dhe afron pranë vetes. Po mirë më mirë, ore, ne po komentojmë tani apo do komentojmë çfarë do ndodhi. Unë po them çfarë ka ndodhur. Edhe rrezikon nëse bashkohet Casey me
Jo, nuk mendoj se rrezikon. nuk duhet të Po rrezikon do bëjnë çift ata. Po jo më rrezikon ai djali, ai këngëtari. Me Inën, pra, Gazi, kjo lëvizje, sipas teje, një banorin e vetëm, që është Ina me Mateon, e ndihmon? Si Ina me Mateon? Jo, nuk janë një banori vetëm. Nuk ka banor vetëm. Janë dar. Ore, po të shpjegoj, tani Eriku, për mendimin tim, automatikisht s'ka asnjë lloj lidhje më aty. Po të dali atë. Po është më nevriqë aty. Ky ka situatën tani me që njerëzit presin si do ndodhi. Kjo është ajo që thot edhe Arioni. Ai tjetri ka situatën që s'më përqen, po që po kryon me Inën apo me Stelinën. Se për publiku e ka kuptuar. Po për momentin, po them, flas për momentin, javën tjetër Delina, po unë po flas për momentin. Eriku, ç'a situatë ka? S'ka si situatë. Atere, shef që i dha dorë Mateos dhe vetës vetë, grupin... Ky ishte shpëtimi. Ky ishte shpëtimi pra, nëse ajo nuk do nominonte Mateon. Të lutem analizë, nuk po të kundërshtoj, po tentoj të hap disa letra të reja në lojë. Nëse ajo nuk nominonte Mateon, ajo automatikisht anashkalonte veten e vet. Si dhe i binte i ishte njësoj si Enriku, apo ishte njësoj si një banor tjetër i cili nuk përflitet. Po, edhe ai kur hidhet piloti atje në ndecën në mbyt. Po dhe vetë vdes, kjo është qoja. Po që do bënte, kush është alternativa tjetër? Ajta shohim nga një këndvështrim tjetër. Ora, unë jam dakord, çfarë do bënte tjetër? Po jo, ishte lëvizje që i themi në detyrim për caktim. Jam dakord për lëvizje, po them rezultatin nuk i ka shku mirë, nuk po them që po kundërshtoj. Si ka shkuar mirë, ma? Se pra, sipas teje çfarë do duhet që të shkonte mirë? Shiko, për tu aktivizu ka bërë lëvizjen më të mirë dhe nuk po e diskutoj këtë. Unë po them, unë nuk e mendoj që e bëri strategjikisht e jo, se ajo kishte inadin që i dole pjesa e puthjes. Do t'i dalë për keq, thotë. Ore, ajo s'diskutohet. Sepse po fuqizohet Mateo në vjetë. Shiko, ajo po luan. Po fuqizohet Ka kome ullë, ka kome ngrit, ka kome ori dashuru. Po jo, një sekund ke kjo, të gjitha kartat që po luan tani Brikena, po luan që të nxjerrë Inën jashtë, dhe po luan të shpëtoj Inën dhe të bëjë ç'është mund që dali Mateo. Të gjitha kartat që dhe tregon që ajo e do jashtë Mateo. Ore, ke gabim, nuk e do Mateon jashtë. Ose do jashtë. Nuk e do jashtë. Unë mendoj që mund të presim edhe ndoshta një marrëdhënie pasi të shohim këtë nominim se si do dalë. Ndoshta mund të kemi një afrim nga Brikena te Mateo. Por derisa puthja ka dalë. Ja ku jemi këtu, Brikena lidhen se do. Ja ka dalë, po për Brikenën nuk është e vërtet. Pra ka dalë. Edhe në ndonjë për këtë tha, domethënë që unë problemin e kam sepse ai gënjen. Ne nuk e dim këtë gjë. Ne nuk e dim këtë gjë. Kam puthur, tha. Por jo në këtë rast. Brikena do jashtë dhe s'ka fjalë tu. O Gazi, një sekond, një alternativ tjetër. Fantazi, abstragojmë. Çfarë po ndodh me këtë djalë me Mateon? Është vënë në pozicionin e viktimës. Prandaj është ky reagim që thua ti jo po rjeti. Dhe si viktim, po prit një sekond ta mbaroj. Si viktim, patjetër që shoqëria është e prirur që të shkojë pas viktimës. Po ky është efekti dhe është i shkurtër. Kjo kohë, kjo që viktim dhe ta mbaroj pak ato që dua të them, logjikon. Në momentin që je viktim je dhe i ekspozuar. Çfarë do japi ky si i ekspozuar? Mbas një javë ai mund të rrezohet fare. Brikena është e ekspozuar. Kështu që këtu tani që ndrojmë, vim tek pika që të ekspozuar, të vendosur si personazhe kryesore të gjithë lojës së Big Brotherit, tani kemi mundësinë të shohim vërtet se çfarë do t'japin këta të dy. Por mos harrojmë që ky djalë e nis e para një herë si bullizues, nëse do ta quajmë, dhe po me këtë të puthjes, pra është një lloj bullizimi që i bëhet vajzave. Nuk duhet bërë, aq më tepër kur je në sy të miliona shqiptarëve. Është pa besimje që prej e mbi gjitha që ajo është shprehur që çunat e din me njëri tjetrin, nuk bëhen këto gjëra. Nuk ekziston kjo gjë më në Big Brother. Është një gjë për të cilën duhet të bish dakord. Me ato vajzë. Dhe ai çdo që të bëj, ai nuk i ndodhet se po luan. O Gazi, kjo është Nëse bën diçka ky bullizon. Jo, simpatizim. Nuk është simpatizim. Po, e saktë, është tash e them.
problem. E merr në gojë tjetër, absolutisht në sytë të gjithë publikut. Kjo nuk është simpatizim. Çfarë që simpatizojnë në këtë moment domethënë e ka përgojuar. Pra ne kemi fjalën e njëri kundër tjetrit. Jo vetëm imorale, po është e shëmtuar. Djalë që bën një sjellje të tillë. Nuk është e shëmtuar nëse ka ndodhur dhe tjetri ta mohon sy për sy. Po jo pra, sepse duhet të biesh dakord. Nuk është njësoj. Duhet të biesh dakord. Po sepse janë dy veta në një marrëdhënie. Nëse unë si djalë them që unë dhe Kostana jemi puthur, duhet biesh dakord me një sekond pra. Unë po them një të vërtetë ose një jo të vërtetë. Po jo pra nuk di thua këtu. Por kjo është një marrëdhënie e vendosim të dy bashkë. Jo pra e vendosim të dy bashkë këtë, nuk e vendos ti për mua. A dua unë ta bëj publike këtë gjë. Mateon e kanë pyetur, nuk ka kur është futur Mateo brenda shtëpisë. Arion, duhet të biem dakord të dy bashkë për një gjë që më përket dhe mua. Nuk vendos ti dhe për mua. Brikena se dinte që do futej Mateo. Ai nuk mund të bëjë për ato. Nëse një sekond gazi, jo biseda paralele. Mateon e kanë pyetur e ka pyetur produksionja një njerëz aty brenda dhe është përgjigjur po njo. Është përgjigjur fare, është qeshur dhe produksioni ose çdo kush që e ka pyetur e ka marrë që ka rëndësi. Përderisa ka një qeshje. Jo ka rëndësi sepse ai nuk është prezantuar me sa di unë. Unë nuk e mbroj, po them që një njerëz nuk prezantohet kundër tjetrit dhe ne nuk e dim cila është e vërtetë. Kur prezantohen, por a është e shëmtuar njësoj si çuna që më ka shëmtuar. Një sekond pra. Kjo është një temë që ju shkon fëmijëve 15 vjeç ta diskutojnë. Jo këtë moshë dhe jo me këtë. Është konfiduar. Kalamollik tani fare. Është një gjë shumë infantile, shumë fëminore. A të bëjmë pyetje unë, nuk është e shëmtuar ti japësh rëndësi puthje ti kur je në moshë magjorene? Ti do të thosh që unë s'kam asnjë lloj jep vlerë vetë. Jo po ishte jo po si ishte, i ke dhënë rëndësi maksimale. Mos bërtito burr se s'jam larg. Po një sekond, tani bëre pyetje merr përgjigjen apo e kishte edhe përgjigjen brenda? Jo bëhet i përgjigjen. Ja ta them përgjigjen. Çfarë do lloj gjëje qoftë, kështu e shikoj unë, këtë mendoj unë. Jo vetëm puthje, po qoftë edhe një bisedë, nëse kemi bërë të dy në privatësi, duhet biesh dakord me mua për ta nxjerrë në publik. Ti nuk mund të dalësh marrësh. Po Lori si e bëri ky? Jo, pra po këtu është muhabeti. Kjo është thelbi. Po ka gabuar. Po kjo është thelbi. Është jo etike. Jo vetëm jo etike. Është poshtë. Është poshtë. Kjo është tema. Raportin tim. Po mi si e eliminon? Ta themi gjë si e Shkaloni. Kjo e bëri. Si e eliminon një rast fill? A mund ta kalosh skipat e kështu sikur s'ka. Po pse ta kalosh? Pse se e bëri ta lutem me leje. Ja, përgjigjen e gazit dhe vija. Po pra, bjerë dakord njërë. Është pa besi, o burdo është sharake. Është si një fëmijë pa pjekur. Po që Big Brother, kjo është një histori që ka ndodhur jashtë në që ka ndodhur. Kjo s'ka lidhje me Big Brotherin. Kjo është një histori e jashtme, nuk ka lidhje aty dhe po fshihet një gjë që ka ndodhur në Big Brother. Është aty që ndodh në Big Brother, ka 1000 kamera i shohim. Po nuk mund të vishti me një informacion nga jashtë. Po jo pra jo, sepse kjo është e poshtër. Jo, nuk është absurde. Po kjo është tema kryesore. Nëse është e poshtë, nëse është e vërtetë. Jo pra, ore ju, ç'e skuptoni apo s'keni? Po shpjegoj mirë, nëse ne kuptojmë shumë mirë. Nuk mundesh Marion, nëse kemi një marrëdhënie bashkë. Po nuk kanë më marrëdhënie më njëri. Ore, po kush po si mund të dalësh ti të një sekret që kemi ne të dy tash? Qoftë edhe një bisedë nëse ta kem patur sekret. Po nëse dim këtë gjë. Po ata mund ta kem patur dhe ai ka thyer sekretin. Kjo është pa besi. Nuk e shpjegon ajo që ne kemi pas sekret. Ajo e mohon. Brikena po thotë që nuk është e vërtet fare njëherë, nuk ka as punë. Po ju mendoni se një djalë është me tmeta mendore që hyn dhe thot kam pasi marrëdhënie me këtë vajzën të ndërtuar apo jo? Po ka shumë djem që e bëjnë këtë. Po s'më duket mua djalë që ka ndonjë problem. Jo, Arion, kjo ndodhe, ka ndodhur po. Arion, më fal për zhargonin, po ka plot djem që don këtë e kanë pasur. Po ma e bdakuar asnjëherë në jetë. Nuk më duket rasti. Nuk më duket rasti. Themi gjë. Nuk më duket rasti. Ta vazhdoj ta mbaj dorën. As një presje Brikenës që e kam thënë që në fillim që kjo është lojtare që më pëlqen, është shumë inteligjente, shumë e pamshme. Çfarë po kundërshton pra? Prit, nuk e heq asnjë gjë,
Dhe nuk është se ajo që tha ideali, mu më ndikoj në opinionin për Brikenën. Prandaj them, se nuk po e gjykon njëri moralisht se ka patur është parimore. Ndikimi, po atëra që se mërzit. Kishte 2 javë a ideali stafetën. Gazin e dua me Skype tjetër. Që ti kemi mundësi ti unë telefonin. Ushkona, moneta prita, desa mbaru Në minutin e fundit çfarë do thoshe? I bie pesha djalit nëse ka shpifur dhe ka gënjyer. Nuk i bie pse ajo nervozohet. Ai djal mund të thotë çfarë do lloj gjëje, i bie pesha atij. Ku është turpi nëse je puthur, ku është turpi nëse ke patur një marrëdhënie. Po s'është aty, është e gënjeshtra, pse tjetri duhet gënjer. Po aty është e gjitha. Po aty e gjitha çfarë? Është e gënjeshtra, nëse kjo gjë nuk ka ndodhur. Nëse hyn në shtëpinë e Big Brotherit dhe thua un kam puthur, i kam puthur të gjithë, me të gjithë i kam puthur ndonjëherë. Kjo do ishte e bukur. Ku është problemi? Si kartë Jam unë që gënjej, nuk janë ata që thonë jo apo po. Unë jam i bindur që ajo po bazohet dhe po kapet si matse në perde, vetëm të ky element, sepse në këto momente s'po arrin dot të prodhoj gjë tjetër. Po dhe ta kryqëzojmë të djalin, se dy të rinj kanë qenë më para 4 vjetësh, kanë qenë nga 20 vjeç, mund të kenë shkëmbyer një puthje. Po sikur mos ta kenë shkëmbyer puthjen dhe ai ta bie aty. Si do ta zgjidhim? Se nuk e di. Si do ta zgjidhim? Do ta zgjidhim, besojmë votimet në këtë nominim të kësaj të Marte. E fundit se duhet shkojmë publicitet. Vetëm një gjë dua ta them, është e tmerrshme se si në shoqërinë shqiptare si gratë, si burrat janë të prirur të besojnë një djalë, edhe jo një vajzë. Kjo më vjen keq. Po, dhe kjo doli në paktu tani. Ju jeni gati të besoni që ai djali po thotë të vërtetën dhe që kjo vajza po gënjen. Jo, fare më asnjëherë. Jo, nuk e shpika, po e shoh. E krijove ti këtë fantazi, jo. Ne po themi që është po aq e vërtetë që s'ka ndodhur. Arion, kjo është devijim. Sa mund këtë ndodhur? Po, ta lexoj. Ne nuk po merremi me faktin konkret, me faktin që ajo thotë ky gënjen, po ne merremi me insinuat, po sikur. Po ajo thot gjithë ditën ky gënjen. Po ai thotë që ka puth. Po atëre pse ne anojmë si shoqëri më shumë nga djemtë? Ne vijojmë në diskutimin në studio. Cili është atëherë?